Zoti met kappa mat. Kinderdreed. Bonne rabim. Për të tjilë njërës kanë nevojë Shqipëria si Zoti Det përshim. Kanë qenë shumë pak njërës. Tani janë shtuar me shumicë të malë. Lumë Shqipëria vë do njërës. Lumë Shqipëria. Lumë Shqipëria vë të të. Po ti, ku shjeti? Unë jam mamaja. Mamaja Zoti Det? Jo, mamaja e Kristullës. Sekretare Zoti Det Tura. Si. Kam vajzë të shkëlqyer. Ashtu? Kënë qëpë me. Lumë Shqipëria për të vajzët e sëqme. Vajzë të mirë, studimet i ka bërë në Itali, në La Scala. La Scala? La Scala. Po, praktikën? Kurse praktikën e ka bërë në Pescara. Po pse studia ti ka shumë mirë punës? Po, është prefekt shumë e zotë. Erdhi. Këtë fusë për para, maman apo gazetaren? Ti si kur the, do bish babaj? Babaj ka lën maman për punën e zyrave, kurse vet ka ik të rënë. Atere, fut gazetaren. Mirë. Këta mamat i kam shumë i natë. Burri ka nevoj për burë. Alo? Po, me Turra jam. Kryetari i shoqatës intelektualëve me karakter. Po. Shkurt KSHIK. Jori. Jo kesh për vla, jo. Jo. Po. Do ta bëjmë me tingull nesër. Edhe për këtë. Më falje, e kemi pyetur bëthë bir. Si jemi, Zoti Det? Faleminderit. Mirini? Mir. Vim nga TV Tirana. Ç'është kjo? Tave Tirana. Jo. Tave Tirana. Tave ka Tirana? Jo. Tave. Tave. Njësër. Njësër. Dishë me të bëjmë një intervjisë për mentingun e nesë. Pa tjetër. Ju, bëni gati kamarat, kurse unë pa bisedoj me maman. Shumë, në regullat. Krisulla. Kresuna, mëse të pra. Si edhe maman, qënë të drikë femna që ljojnë në mësë meshkujve? Edhe dhe meshkujt, nuk bëjmë ashtu mësë meshkujve. Mirë dita, Zoti Torra. Turra, e kam turra. Po s'ka në i problem, si turra, torra e njëso janë. Jo, torra mund tjetë të qoqë, unë jam turra. Më falni, Zoti Turra, për keq kuptimin e vogël. Unë jam mamaja e Kristullës, Evgjeni Furra. Po si jemi, motër? Mirë. Si duke? Mirë. Erdha të pyes si vlla. Pa, se u rri këtë fjallë. Nese, vazhdo. Erdha të pyes për vajzën time, sekretarin tuaj. Si sillet? Është shumë e lëvizshme. Shumë e lëvizshme. Vdes për meshkuj. Vdekt mamaja për atë, gjithmonë ajo ka qenë zgjuar. Po tjetër, çfarë vdes tjetër? Edhe për atë. Ua! O, vdekt mamaja për atë, po ajo ka studiuar, më. Ka studiuar për atë punë. Keqen mamaja. Krisulla! Urdëron, zoti shef. Për cilë, maman? Miru pafshin, Zoti. Miru pafshin, Zoti Turra. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Tjetër herë, do të besilish baban. Shekjata jonë është me karakter. Miru pafshin. Po, me karakter. Teri nga para, e kusturi nga mbrapa. Gati? Gati. Gati, Zoti Met, të fillojmë. Të lutëm shumë. A me Turra? Thua, të bëjmë shpete shpeqon këndë, apo
Ke ndonjë varianti? Jore, shtrihemi, ullim i këtu në koltuk. Mi, si t'kinë me shirë. Dy kafe. Besoj se punë shumë. Ajo po, u kështu mo me të shtybe, dil jashtë, jashtë. Atëhere, diçka nga familia. Një mi martu, kom 62 vajza, me letën shkoj shumë mirë. Shumë mirë, po më mirë shkojnë komshit edhe qendra e punës. Harrova them që nga fëmit asnjë nuk më njanë. Qëllimi, përse e kryu të shoqatën intelektualit me karakter? Për të mirë në Shqipërisë, për të futë Shqipërinë drejt Evropës. Me antarë, si jeni? Ka shumë, nga gjithë partitë, shkriptarë, gazetarë, biznesmenë, qëfar nuk ka? Nesër kemi meeting, qëfar kërkoni? Ajo dihet pa, dorëheqjen e qeverisë. Me qëfar parole do paraqiteni? Populli do punë e jo lafe.